Brenda një harku të shkurtër kohor, Durrësi u përball me dy momente kritike: tërmetin e 26 nëntorit 2019 dhe situatën e krijuar më pas nga COVID-19. Në një intervistë për Adrianet, Vasil Zaho, antar i kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës, ndali te problematikat me të cilat u përballën gjatë kësaj periudhe qytetarë dursak dhe veçanërisht subjekte tregtare. Duke qenë ekonomist, ai jep zë shqetësimeve të biznesit, i cili kërkon mbështetje nga qeveria, pasi është në kufi të mbijetesës. Pa anashkaluar procesin e rindërtimit që për përfaqësuesin e Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës është i shoqëruar me problematika të shumta. Durrësi është një nga qytetet që është përballur brenda një harku të shkurtër kohor me dy momente kritike. Së pari me tërmetin e 26 nëntorit 2019 dhe më pas me situatën e krijuar nga masat shtrënguese për shkak të COVID-19. Ndërkohë që përballë kemi edhe një realitet që na ofrojnë bizneset. Aktualisht, si paraqitet gjendja e biznesit në Durrës? Rreth 80% të bizneseve janë në kushte mbijetese. Sidomos sektori i turizmit dhe shërbimeve ka pasur impaktin më të madh, se më thënë, nga përkejsimi i situatës. Bizneset e vogla dhe të mesme, se më thënë, janë duke përdorë edhe ato pak kursime që kanë pasur gjatë historikut të tyre, për të vazhduar të mbijetojnë në tregun aktual që ofron Shqipëria. Mbështetja nga ana e qeverisë ka qenë minimale. Është një situatë normale në raport me vitet paraardhëse. Mund të krahasojmë këtë gjendje? Absolutisht jo, si më thonë, si shtatë dhe tërmeti dhe pandemia kam pas një ndikim të madh në këto biznese. Mbështetja nga ana e qeverisë ka qenë minimale, shumë e çorganizuar. Paga luftës, për shembull, më shumë ju dhanë dorë sistemit, qa seleksionoi sistemi se çfarë ishte realisht nga nevojat e bizneseve. Apo për shembull kredia sovrane që këto e quajnë, ajo ju dhanë dorë bankave për të financuar biznesin, po vetë banka, duke qenë biznes dhe ka natyrë të përfitojë, domthonë ju dha atyre bizneseve që nuk kishin shumë vështirësi financiare, por domthonë kanë një nivel, si më thënë, likuiditeti. Pjesa më e madhe e bizneseve që kanë hasur përshtisi financiare nuk e kanë marrë këtë kredi, s'kanë pasur mbështetje. Hetimi tatimor ka qenë prezent, unë kam qenë në disa prej tyre, si më thënë, përballje, dhe nuk është parë fare me syun e mbështetjes, po me syun e kontrollit dhe gjetjes në gabim. Gjë që nuk është në favor të biznesit. Biznesin aktualisht nuk ka nevojë për kontroll, por ka nevojë për një mbështetje reale që të eci përpara, se në fund fare, se më thënë, biznesi punëson, biznesi qarkullon, dhe biznesi është ai që do të çojë përpara si Durrësin ashtu dhe vendin. Kur flasim për Durrësin, cili është ai që dominon, biznesi i vogël, biznesi i madh, cili sektor ka vështirësi? Biznesi i vogël është diskutohet që ka vështirësi. Duke qenë se Durrësi është qytet turistik, si më thënë, ka një sasi të madhe biznesis në këtë fushë. Dhe si që thashë më parë, turizmi ka pasur, si më thënë, impaktin më të keqë që ka pas kjo pandemi me turizmin, dhe qa është komplet zinxhiri që lidhet me turizmin, shërbimet e agjensive turistike. Dhe një herë, si më thënë, po të shofësh, dalësh nga bregu dedin, këtë kohë, shumë biznese, shumë hotele që kanë pasion në hapur gjatë gjithë vitit, i shef të mbyllura, sepse nuk kanë mundësi të mbajnë biznesin hapur. Ju keni kontakte, besoj, me këta subjekte tregtarë që operojnë në Durrës. Cili është shqetësimi kryesor që kanë? Nuk kanë mbështetje fare nga qeveria. Për posë kësajt, biznesi nuk ka as ko, as nerva të merret me kërkesat absurde që i bën qeveria apo tatimet kushdo që tjetë, por kanë mendjen që si të fokusohen tek si të ecin përpara, si të zhvillojnë biznesin dhe si të mbajnë në punë, sepse dihet që gjatë vitit 2020 sigurisht papunësia është rritur shumë. Me statistika, numri i papunëve është rritur me gati 20,000 vetë, gjë që është goxha shifër e madhe.
Dhe prandaj, se më thonë, biznesi në vend që të merret me menaxhimin e tij, detyrohet të merret me kërkesat e absurde të tatimeve apo të qeverisë, siç mund të jetë rasti I fiskalizimit që akoma s'është konsoliduar ashtu siç duhet, aplikohet dhe dihet që kush gabon do marrë gjallë, gjë që s'është normale. Fiskalizimi në vetvete mund të jetë diçka e mirë, por më shumë se sa kohë momenti I duhur, unë do të thoja nuk është konsoliduar si proces, që do të thotë janë parë të gjitha anët, ku çalon, ku nuk çalon, dhe pastaj të aplikohet në mënyrë që biznesi mos merret me idenë një problem tash 30 ditë ndjeki problemin derisa ta zgjidhin, ndërkohë që ato 10 ditë aty ti kushtojnë menaxhimin e biznesit. Prandaj më shumë është pjesa sa e kanë arritur ta konsolidojnë si proces. Për mendimin tim akoma nuk është konsoliduar ashtu siç duhet. Marim rastin e kasave fiskale, një problem vogël, ato duhet shkojnë në sajrë që ti dali problemi, të lidhe me kompaninë që kanë kontraktuar, edhe plus shkojnë dhe datimet, po një biznes duhet punsoj një njëri vetëm për të marrë me këto problem, gjë që është kostështes për ata. Ndërka, mund të flasim në gjumë popullore për mbajtje më hatër të disa bizneseve? Kjo nuk është diçka e re. Ka biznese që mbajnë me hatër, zdiskutohet, sepse edhe gjobëvëndja është selektive, nga ana e të hetimit tatimor, apo kush do tjetë tjetër. Po, këto e hënë gjera, si më thonë, që dhjen bodërisht. Si më thonë, dy biznese që kanë të ardhurat njëta, tajtojnë, paguajnë tatim njëjtë, që do thonë, qëpësa I ka pas 5 lek të ardhura dhe ka paguar 1 lek tatim. Dy biznese kanë pasur 5 lek të ardhura dhe kanë paguar të dy nga 1 lek tatim. Tek individi nuk funksionon kështu. Tek individi, si më thënë, funksionon që një mund të ketë 5 lek, një mund të ketë 4 lek dhe në fund fare të dy të paguajnë ose të njëjtin tatim, gjë që s'ka kuptim, ose edhe ai që ka marr 4 lek të paguajë më tepër tatim se ai që ka marr 5 lek. Dhe kjo është absurde dhe është jo kushtetuese. Një biznes ka normën e fitimit të pak në 20%, që dhe thot nga 10 milion lek gjiro, 4 milion të reja I ka fitim. Ndërko që, si më thonë, infermieri, pastrusi, e ku di gjion, si më thonë, paguajnë të ardhura mbi pagën e tyre. Nga njëra nuk është e drejtë, sepse një infermier, një doktor, një mësues, një kushdo qoftë ai paguon më shumë tatime se sa një biznes që ka të ardhura ndoshta dhe 10 fishin e tyre. Dhe dyta në kushtet kur borxhi publik është rritur në shkallën 86%. Një premtim I tillë nuk bën kuptim, sepse do të thotë që ti të heqësh të ardhurat nga buxheti I shtetit, ndërkohë që ke kredi, niveli I kredisë të rritet, ose është një premtim elektoral që nuk do zgjasi, ose si më thonë që është bërë si premtim, por do merret nga ana tjetër, siç ndodhi me rritjen e pagës minimale. Unë personalisht mendoj që paga minimale duhet të jetë më e lartë se sa që kanë bërë 30.000 lekë. Por momenti kur u bë rritja e kësaj page, nuk ishte momenti I dur, sepse këtu kemi me fjalë të punësuar me pagë minimale rreth 200.000 njerëz të punësuar me pagë minimale. Që do thotë rritja e pagës minimale nga 26.000 lekë në 30.000 lekë ka rritë të ardhurat për buxhetin në muaj me minimum 1 milion euro. Kjo është sekret. Kjo është sekret. Dhe kjo është një nga gjërat, po që do pasohen nga gjërat tjera, si më thënë, se s'ka kuptim që ti merë kredi dhe ullë të ardhurat, nga të kredi me qëfar të paguat, si më thënë. Ndërko ka pasur ankes nga biznesin, mos nga fasonët? Fasonët janë ato që e hajnë më shumë, sepse në përgjithësi, ato me pak minimale janë njerëzit e pak kualifikuar, që janë fasonët ose
biznese që nuk kanë nevojë për një, më thënë, një person të kualifikuar. Po ju si gjykoni, është e drejtë për klienta e bizneseve? Pra, ndoshta ishte momenti i durr për këtë rritje? Ndoshta ishte nuk jo ndoshta, po nuk ishte e momenti i durr. Tash për mua paga minimale duhet të jetë më e lartë sepse as për të ngrënë nuk del një pagë të tillë. Por momenti, sidomos për fasonët që ka fason që kanë pusuar nga 50 deri 150, do të thotë që sigurisht që shoqëra për ato janë rrit goxha si më thonë. Po për ta përket informaliteti, në cilën shkallë është sipas? Informaliteti është goxha i lartë sepse siç thash, më thonë është gjithë këto hetimi tatimor, gjobat, gjatë gjithë kohës, si më thënë, biznesi shifet si diçka për të vjelur diçka dhe jo për të ndihmuar. Biznesi, për biznesi është një kost të shtesë, si më thënë, që duhet të nxjerrin nga një anë tjetër dhe si përfundisht mirë, si më thënë, ne ngarkon tek të punësuarit, si më thënë, në biznese. Po nëse biznesi do mbështetet, do shifet si partner dhe jo si diçka për të vjel, edhe ai automatikisht do ta ulim formalitetin sepse thot nuk më intereson të jem informal për sa kohë un jam në rregull. Domethënë nuk kam asgjë vënie, as nuk vin sikur un jam kriminal dhe jo sikur jam një njerëz që po bëj biznes po i rrit të ardhurat këtij vendi. Kërkonë turus në vëmre diçka të zakonshme tashmë rutinë. Rrugët bëhen dhe ribohen. A është një shqetësim për bizneset që operojnë pikërisht në këto sipërfaqe? Është diskutohet se një rrugë që bëhet e ribohet, si më thënë, përveç, si më thënë, dëmit financiar që i kushton bugjetit, i shkakton dëm edhe bizneseve që janë përgjatë punimeve, përveç faktit që makinat nuk në lojnë, do të në fjell e kanë mërkollajt të shkojnë në një vënd tjetër, sësa te i vënd që është me balë. Ka një zinje dhe cilat dhe të ishte zinje që të tjetë të pikërisht lëbisa socialiste për integrim, kësa situatë? Atëherë, si fillim, përsa i përket biznesit, Lëvizja Socialiste për Integrim ka një plan të mirë, si më thënë që është në radhë parë t'i bëhet krah biznesit dhe jo ta sulmoj me format të ndryshme gjobvënje. Biznesi nuk ka kohë të merret me procedura absurde që kërkojnë tatimet apo shteti, biznesi don të fokusohet tek biznesi vetë, dhe sa më të thjeshta këto procedura për biznesin, aq më e kollajshme për ata që të ecin përpara. Konkretisht, për shumë, çfarë do të lecante? Si që thash dhe shfarë, shumë procedura që janë absurde, mund të eliminohen fare. Gjobat ve në raste kur një biznes shifet që po, nuk po ecën ligjërisht. Por një gjob nga sistemi tatimin për shumë që vetëm se kaloi një ditë ndërkohë që biznesi është shumë i rregullt, është absurd. Nga këto gjëra do eliminohen sa më pak, si më thënë, kontakte ndërmjet biznesit dhe tatimeve, pra do formalizohet sistemi dhe do jenë sa më të lehta për të kuptuar dhe për të zbatuar. Dhe kjo është një gjë që besoj do kishte shumë rëndësi për bizneset. Pra bizneset do fokusohen më shumë tek menaxhimi i biznesit tyre se sa te pjesa e tatimeve. Gjë që i merr shumë energji. Kur ju flisni për mbështetje nga qeveria, nga shteti për këto biznese në këtë periudhë, çfarë keni parasysh? Do krijojmë politike fiskale të tilla, si më thënë, që ta mbështesin biznesin. Do shifet niveli i të ardhurave, niveli i punësimit, si më thënë, dhe politika fiskale do jetë që ta mbështesi, sidomos biznesin e vogël dhe të mesëm, që aktualisht është, si thash, në nivel mbijetese. Do ketë një politikë fiskale që do shfaqet në momentin që do jetë gati, po që aktualisht po diskutojmë. Për pos kësaj, si më thënë, do kemi edhe fitje nga investimet e huaja, që mund të rrisin nivelin e punësimit, që njerëzit mos të largohen, po të rrinë, sidomos pjesa e dursit, si më thënë, që është lënë shumë pas dore, është lënë në mëshirë të Zotit. Duke qëndruar te Durrësi, cili do ishte ai sekreti që do të jepte një zhvillim qytetit, duke pasur parasysh që është edhe një qytet bregdetar edhe me një histori mirë vjeçare. Ka një sekret që do duhet të zbatohej në mënyrë që të kishte më shumë të ardhurën për qytetarët?
Në radhë parë herë, biznesi në Durrës, e mira do ishte tu shfrytëzoshin kapacitetet e plota të Durrësit. Nga çfarë janë zonat të pashfrytëzuara të shfrytëzoheshin. Durrësi është I dyti qytet në Shqipëri, por në nivel ekonomik është shumë ulët. Nga pozicioni gjeografik është shumë larg se Tirana, se është afër detit, ka dy porte, si më thënë, që janë shumë të fuqishëm në rajon. Dhe prapë kanë ngelur shumë rapa, si më thëmë, sepse politikat e 30 viteve të fundit, si më thëmë, kanë qënë që Durrësi mos të zhvillohet ekonomikisht. Do ketë një politikë konkrete për Durrësin, duke filluar nga pjesa e punësimit, dhe do vazhdohet pastaj me pjesën e turizmit, pjesën e arkeologjisë, është shumë e rëndësishme për Durrësin, sepse Durrësi është qytet historik. Po aktualisht këto janë dy pika kyçe, si më thëmë, është absurde të mendosh, si më thëmë, se çfarë niveli është qyteti Durrësit me shumë pasuri natyrore që ka. Po përsa e përket rindërtime, është në rrugën e tukur? Kam familjarë të mi që I ka dalë pallati DS4 dhe u bë më shumë se një vit që nuk dinë se çfarë do bëhet me to. Të paktën të kishin marrë një përgjigje se çfarë do bëhet. Aktualisht nuk kanë marrë asnjë përgjigje. Plus pastaj rindërtimi është menaxhuar në mënyrë katastrofike që mund të ishte menaxhuar shumë mirë, mund të kishin kursuar shumë më tepër fonde. Njerëzit mund të ishin në shtëpia të sigurta. Isha do zoti zbie një tërmet tjetër të këtyre përmasave se Durrësi kanë frikë se do rafshohet për të tretën herë. Po sepse këto fondet që ju ndanë qytetarve, si më thonë, ju ndanë me idenë që të ndërtonin shtëpiat e veta. Por nga informacion që kam marrë unë, shumë veta ose si kam përdor fare për të ndërtu ose thjesht kam përdor pak sa me mbyllat të gjëra, ndërkohë që thelbin ato nuk e kanë zgjidhë, sepse një mur I krisur ose këtë gjëra, si më thonë, duhet ndërtu nga e para. Ndërkohë që ato thjesht kam bërë fasadën dhe kaqë. Kam gjuhë që kanë neqë dhe kolona, për shumë. Absurde të njësh e jo më të bësh. Tek shpijat e nëmtuara, që ofshën edhe palate apo shpijat tulta, pa dyshim që rreth 30% ka qenë të siguruara me kredi. Që dhe thot, ka pas një policë sigurimi për ato shpija, të cilat, si më thënë, nuk janë shfrytzuar si një fond më vete për të bërë procesin e rindërtimit. Sepse çdo person që ka një kredi në bank është detyruar që të presi një policë sigurimi prane që në rast tërmeti apo zjarri, kompania e sigurimit është detyruar që ta dëmshpërblej. Dhe nuk e di tashi a I kanë marrë konsiderat, po unë s'kam në informacion që t'jetë marrë konsiderat ky lloj fondi nga qeveria. Sepse dos-dosi, më thënë, është një fond që mund të arrinde deri në 30% të rindërtimit, që nuk është pak fonde të rindërtimit, abuzuar shumë. Pra ju mendoni që është abuzuar me fondet? Po. Unë mendoj që janë shpërndar këto fonde në mënyrë të tillë që njerëzit mos të flasin se çfarë kanë ndodhur me fondet të rindërtimit. Që po ndërtojnë, po që po lyhen fasadat e atyre pallateve, punimet po bëhen kështu përciptasi sa me mbulu Nën thjesht po jepet një truk për para, se më thënë që sa më mbulu, se më thënë ato qarat, po që realisht nuk është se po bëhen punimet si që duhet. Ndërkohë jemi para fushatës në zgjedhore. Si më ndoni ju, do ndikoj kjo fushat, do jetë e ngjitur, do jetë e butë, do preti biznesin, sepse kjo na intereson? Në mirë është që biznesit jetë jashtë fushatës elektorale, sepse nuk ka pse të merret edhe me pjesën e fushatës elektorale. Që do jetë ashtu, do jetë ashtu. Do duhet që të kishte një kryetar bashkie të zgjedhur qytetin? Aktualisht jemi pa kryetar bashkie. Dhe e them këtë sepse në zgjedhjet e fundit në bashki ka qenë vetëm një forcë politike dhe prap përballë vetes nuk ka fituar dot. Që do thotë, si më thën, Durrësi nuk po dalin tamam ato figura që duhet dalin, si më thënë, sepse këtu ka dursak të vjetër plot, si më thënë. Dhe jo vetëm ka ishë, për ka dhe profesionist mirë, që mund të drejtojnë bashkinë e Durrësit më mirë se sa që është drejtuar deri më sot. Jemi pa kryetar bashkie, normal që duhet bëj zgjedhje.